What's up, Niers? Dhe welcome back në kanalin ton. Qa këna dhe sot? Sot ko flenjt me... Në gjyshe e me ko shumë qef mi shkel Niers, thot që këmë bobine që e ishë nërës që shto. E ata ne këmë po në TikTok që një ku më të këmë po një video që mori Niers një makaron është një ngoj. E kur t'i shkel dikush e bojnë që kishe... Që u thyna i sena. Dhe unë du me reagu kështë që t'po të ranuna krejt e... U bu katastrofë krejtë që shtu. Edhe normal që edhona ta në fund që kënë hajgore. Edhe du me bo një hajgore me gjyshin që shtu. Që ka që shkonë po në këtë video? Këna në podrom këtu. Këne e po thuj edhe shpinë, këne e po... Edhe një video ekstra. Në haustuat, në dini që pëse e më podrom. Që e në podrom, gjyshin është për moment në arre nalt. Edhe të këna e bo video. Edhe këtu të shkina më kërru. Edhe në kur të morë më kërru, mërë kam mirë morë në Të marrë makaroni dhe të më shkejtë si këmë bota që shte. Hajt. Kukuzat. Edha e këmë të ramë në krejtë. Nga të dhejkër të ashtë të më. Do me thonë të ashtë gjyshe, këtu jena në salon që këmë më gjejshë të më ngushtë ashtë pak. Këtu të qyshpëshin e tina është. Edhe pishin e orda i ki në gjejshë e familjen e tina së këto. Valoj, po thuj e të tonë, se të tonë, po në kujnë ka pak pe i shpine, pe i kopojshve, pe i qofe. E pse gjyshe ki qërë, ku ku jëmë futi me në gjesh njerës? Qërë e djohullem jëmë su se vjehra kishë posë bëneq, mu mi ka folë zyti tri herë bëneq. Se i keqaja që i ka përcen për shdretë, që për shdretë dhe të shpine, qofa, ish në ështani jëmë su dhe one i në gjeshi. Ja ngrihi komt, ja ngrihi qopë. Okej, dhe ju banë hajë njëzë, dhe me thonë. Shumë, shumë ju banë hajë. Mu më kanë i mu. Ty të kanë i mu? A ti të që të këmë prej? Po, që allo. E, mirë, mirë. Okej, gjyshe ti ke më shkel mu, se ti beden që dishka më ka rukë pre moja, dishka u bo, edhe më shkel ti mu që tash, a u bo? A një, a ti të që të këmë në gjeshë. Ma mirë jam, po a petë më shkel. Ban, ban. A bon as bon? Jo, ban, qështë. Se nështë edhe njerës nuk putë njojnë se kënë gjitë qamin sot për herë të parë. Do me thonë që... Pse kënë gjitë qamin? O, qështu jë mësu si këtë në herë avdjo, lejmë më dyke që pëmë hupë kryp dika. Ta është njerë dhe me thonë i vim flint një asak, a? Po, i vim një ashti nër qovë që tu që mësu me ronë në rejtë, me... Mo me kapërcime në gjithë. Se sa ma në rejtë, ma mirë ishka puna. A i goti gjyshe? Goti gjallë. Që është të leveze trupin krek. Rësh lirë. O, më knoqe bre. Ta është një qashtu të të pak me levrita. A zëti i krisi me lesha. Po? O, ty be. Kora! Gjyshe mo! Shandra! A, gjyshe mo! Në dërët, o, gjyshe mo! Mo, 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 Ja vre pa... O, s'pe një komën, nuk pe një komën. E qa po ba? Nuk pe vrej komën që kam komën të mija, s'pe një vrej komët. E urem të një se i jasë pëndi ka qënë. O, gjyre, shumë kam dhinë, s'pe një një vrejtë. A ba me ta... Me ta kopë ku qësh i kam ushtrimet e mija. O, ba që... Hajti bo qësh po në gjellë gjyshe. Ba te... A bëdha më sot e qa... E shumë... Se bre? Ti më kërshit i ke... E ljash më në preko. Ti s'pëllje me prek. Hajt, pra po thëmë se për shdridh. Ha? S'pëdan, s'pëdan. O, e shumë kam dhim bre. Qa qëtë bre? O, si. Hajt edhe njëherë, njëherë sës. Hajt pa që dhe herë këtë. O, që të shumë, kam të njës për një për mjetët. Na, li de. O, gjyshe. O, kumë, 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 Thërë prapin moj? Thërë të të dhjetë dhime në shpe. Thërë me më zbojë gore. Mo, gjyshe, mo, gjyshe, mo! Kesh po thërë. Na që të ashtë të tja në rehi, kom. O, gjyshe, mo, thërë ndime. Kuk e ti kush marë? Thërë ndime në shpe, spini. Thërë e për shdrill. O, spini, kom dhe mija. Valaj, s'kam qa mërë do, dhe ishte që shto. Pse për shdrill? O, s'po me fërë për për dhime. Thërë ndime në shpe, tina. Ha? Ne trot. Ata thiri popin. Ha?
Ka shumë zinë të me di vyqeq. Se asë t'i që përta. Kër veqë të kërkos të ma ka ba. Kom zjam, kaj trupin s'pi një kom, gjyshe. Që që sa t'i ka ka. Këta i ma ka njës, kërke njës. A me t'kësy? Mo, musëm prekni, musëm prekni. Ha? Mo! Ku që që? Musëm keq. O, o, bre. Për mi jetë jo gjyshe. Qa me bo? Pa rrëja. Pa kryesh. Mo, më thëm prak, më thë rëndim në shpet. Më shmë që? O, shpë më më në vëqesh. Atë një më më në vëqesh. Kësh, po kësh. Kuqa i kuq. Ta që i nga editore, ve? Ta që i nga editore. O, shpë një kom të mija. Petë kam i kom njerë, apë një? Për s'ka i fartë, fartë. A ki bënë qësh ki bënë gjitha? A ki gjithë që është? O, gjithë, a qësh këmë gjithë gjithë edhe sot e në gjithë. Dhe e jetërashe gjyshe shumë. Dhe e jetërashe shumë. Nashtë. Se ma ki qitë krejtë më kanë kërësitë, o, është atë. A, që është në nësë të jam e në ditë? Ta një i nejti? O, në spini kom, për s'ka mi kom gjyshe në herë? Për s'ka mi fartë? O, spini, jo s'pe di ku ki prejtë. Jo s'pe ni kom në mua. Se në nërë më gjenë lëmë. Bo që a durë, s'pi një konë, asë që përdi që me kënë lëvi konë, që? O, mo! Ku që po më njëtë? O, mo! Njëtë mirë, bre? Skep, që a bo në shalla, që a orë mërsa. Se rëndime dhe shpi e tina klutë, na. Që me thimë? Dhe gjyshe ka shkelë. Së punë me në librit ma trupin. Qysha s'ka po t'i kojë dheqë? Jo, dhe akor që... E nga kërëva vejta. O, thërë ma t'lutë nga ndimin e shpejtë, tërë lirimin të m'ko po pa. Bobi me thira? Mhm. A, që ka thërë e hajtë? Pa? Pa? Së punë me levidjolje? Së punë me të me levidjolje, se? Po s'pi një kom të mija, m'ka shkel gjysha, a m'duhet një ka qitë për venë, krejt. Qo, qo, po thot, pëse rëdim në shpet s'po unë, po thot. Te s'kesh, po keshi? Thire. O, shumë kom dhe i bre. Shumë kom dhe i në mojnë dhe i bre. Shri ka qenë shkom për mërë. Dhe mërë tullu s'po mundë me qitë një shpin. O, thire në ndim në shpet s'pi një kom të mija. Pesko edhe në erë tim. Qëto shumë po kam dhinë, shumë, mu dojnë gjysë qëto. S'kejmë qëjmë. E një gjallë që shto rotë. E se mi bolje t'ashtë gjallë? Qa kime bolje që ashto? Dhe, që shto me rona? Dhe, ime në po, s'kejmë që ame bolje. Lash një mojë, të smukën të mërë. O, mo, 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 su brek, no! Po që shme tonë kështë dhe? O, të rëndime, e shpejt, lutë në. Spadje? Pas të më këndë këmë? Ja, ka të gjithë një qështë. A ja thirë? O, zotë, zotë. A me të prejtë mo? O, ka veshka dole se për me s'pi një kom të mija. Heqa? Heq, gjyshe, për me e kom. Nuk jam të rejtë, shka. Kone sa me ljube, naj? Po, jam... Jam me t'i paralizu, moj nonë. Po, si për me në fjollë të pashtra. Spadje gjëna. Ty s'pë të gjëna për me që më lerotë. O, në gjyshe, ka prejtë. E nusës ma mamës, e zujte punë të që jasë. Ketë jetë, sa. Ta kopënë. Qërë? Gjeshë, gjeshë. Së më liri në rëzirë në rejqë me qësë më shëta. Që mi bollë i mirë ti. Ha? E në gjeshë, në gjeshë më qëmë. O! O, mo, mo! O, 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 mo, mo, gjyshe, gjyshe, mo! Në patë t'i primë vëllë qëtë. Ha? O, da uj me mujtë ma pru, bre. O, në nga birja da uj, bre, ta bine gotë. Jem vetë rotë, veç dorë në shmajtë për me libritë. Fajnë dhe takë. O, se klidhë që më ka ka, bre. O, shumë, se më smova, ma. O, kuku, none, ti thërë ma momin tinë. Qërë? Thërë momin. Ku mi thërë momin, sa këto? Thërë momin, telefon tina. Qa kini? Po kam së më thimë.
A i mnie. I o ten moment telefon. To się znajduje, Brett. Gdzieże na bardziej wszyscy jest? Spalianie. O ten moment nad Bobem, Brett. Chciałbym błota tu. Weź tę unisonę, o nie? O mladzi sierot. No bo jest zejty szowa w kątem, że skam. Dzisiaj szkielę myślę, że to jest sztuką szumpy. Czy to jest sztuką dół nasz majt? No nie. Jeszcze ci też na mnie. Ajde. Krzywia. Aha, cześć nie umie. My mom. Pys, bre. Makę kąfiołk. Ale czy się kłócisz to? Kłócisz się! Mam pies na koło! Cześć! Kadzaj głowę, mam pies na koło! Boja, Lirem! Czy? Czy cię głowa, czy? A co chłopcy kleta, co? A po tej zama jest, czy tam masz Lirem i met. Taš ki nasi dýmne špet. Taš ki nasi dýmne špet. Či taš vě dýma. Ča mi botáš? A i mě. Na karet. A kopi si kledi tu ješ? A lohoj pa. Got im lé rot. A še a poš. Poš mi je do vore a pepky. Ja taš ki ma dole pa akrit nje zveš kja. Ja se taš ti. No bjek te one krkoš mi mdžiš. Pse? Se se ne jaka smu djoli ne djoli te kalli omra. Jo kërne qek komjem që. Ta dal pesë pisë. Ta disa se shtuaj se shan goja më shan krak krak kur më thëgjë. Ai me të ta se shan ku. Po a ti çe ke bonuses? Jo nuse ka di. Gjena, ke di për ti, jo kam di. Mos rraj moj. Ja më çu sari çika. Çu po ke jë? Ku, ku no no no. Ku shtë e thot. Çu të ulëm sa shpat. Jo. Sa pa njerëz çu. Po sa, po sa. Ja njerëz krej, çaj njerëz. Po sa matinë majmë. Edhe e kush tash? Kajt majmun je bu na kërrekt. Po dhe ti në gjyshe njerë. Gjyshe, ka shkemi këtë video? U kryj video. U kryj video. Zani, po shu që u kryj video. Se të ka fuj edhe borë ku pisi klijetës. Pa shu, zyti preken me. Pa për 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 U ras. E që, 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 unë që ti dikuar? Po se së mu i dikuar me mamaj, të ka za. Unë që. Pa egal, gjoli në tuë, koja në me li në tuë që atë. E kur thesha të tërë Bobin e momin? Kur thesha zare, mos. E vërtit të ndër i kjo. Zërë. Skejmë që bojmë. Të dua shumë. Do është zëjti djemë. Ja, djemë kishë liru. Ta këna bo një hajgore të fort. Se bishkil njësë, për ty që e bishkil krejt njësë ku shkuj, na? E thash të bojmë e ty bë njërë. Ku të shkil, ja të ndajti. Dhe të bën krak, krak, krak. Falim dhe njërës që ka pëllqy vjeti më sarojnë e bo. Që ju ka pëlqyë, ja u rritë zëti njerën, banë në lojë kënë që shëkin ja detë, ju në rritë zëti, e pëjtë zëtit ju arë shëtë njerën. E da bu banë vendi shumë a i gojë për të mëgjë? Shumë, po banë. Tani të ujë banë një komend. Banë një komend. Qëfar video për këni qëtë me po? Qëfar video këni qëtë me po? Edhe mu sarani të ujë shumë e rëndësi, është me bo subscribe. Shumë, më sarani se shumë e rëndësi. Oshtë, subscribe. Subscribe. Edhe me rej zilin. Nuk po muj me rej zilin, se më ka më razam tim pjok. Nuk po muj me mlje fjoll. Jo, vez në zilin. Vez në zilin, qysh dani bani. Tung, që t'jo duhen, tung, ka në qëmë, tung.